si bëhet klonimi I diamantëve. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Klonimi I diamantëve konsiderohet si aktivitet për të kaluar kohën, si krijimtari artistike apo si mjeshtri e rrallë. Artisti nga New Yorku John Havelberg krijon riprodhime të diamantëve të famshëm, por një kopje e diamantit blu të kurorës së Francës mund të quhet kryevepra e tij, transmeton gazeta Sinjali. Ndër punimet e artistit John Havelberg është diamanti blu I Okavangos, që është ekspozuar në lagjen e diamantëve të New Yorkut. Por një prej punimeve më të dashura për artistin do të ekspozohet në një nga komplekset muzeale të Institutit Smithsonian në Washington. Ky është një riprodhim I diamantit blu të kurorës së Francës. Artisti thotë se diamanti kishte këtë pamje deri në mes të shekullit të 19-të, para se të zhdukej dhe të rishfaqej si diamanti I shpresës, shkruan zëri I Amerikës. Ky diamant është një ndërprerje e pakta konceptuale që kam parë në jetë. Vërtet është mahnitës. Luigi I 14, I njohur si mbreti diell, kishte zgjedhur ngjyrat blu dhe të ardhë. Ai e zgjodhi diamantin blu për të përfaqësuar fuqinë e tij, thot artisti. Ky diamant ka një histori 5 shekullore. Në shekullin e 17-të, një gur gjigant, diamanti pa prerë 115 karatësh u sol nga India në Francë. Guri u pre për Luigjin e 14 dhe u pagëzua si diamanti blu I kurorës së Francës. Që nga ajo kohë, diamanti është prerë disa herë për t'ju përshtatur shijeve të pronarëve të rinj. Do të dueshin vite të tëra për të rikryuar këtë gur të çmuar, por punonjësit e Muzeut të Luvrit në Paris zbuluan dy kallëp hekuri të diamantit, të bërë me porosit të vet Luigjit të 14. Shkëlqen shumë, kur e përshkon drita. Në pjesën e pasme kanë kryuar diellin në 7 shtresa. E veshën me arë. Kur e përshkon të drita, dielli merrte reflekset e arit. Pra, Luigi I 14, mbreti diell, kishte një diamant blu ku rrezatonte një diell I ardh, thot Hatleberg. Artisti thot se nuk ishte e lehtë ta priste në formën originale, por edhe më e vështirë ishte rikryimi I ngjyrës. Një kompani në Minnesota e ndihmoi duke shfrytëzuar një teknikë me përdorimin e nanopjesave. Nëse përdor një fletë të hollë ari dhe e ngre kundër dritës së diellit, drita që përçohet rezulton jo në ngjyrë të ardhë, por në ngjyrë blu. Nanodotët, grimcat e vogla të arit, depozitohen në pjesën e pasme të këtyre kopjeve, thot artisti. Hatleberg e përdori këtë teknologji së pari në 2010 për të riprodhuar diamantin e shpresës për institucionin Smithsonian. Pas rihapjes së muzeumeve të Smithsonian kur të mbaroi pandemia, në ekspozim do të jetë një version më I hershëm I diamantit të shpresës, apo siç njihej në atë kohë, diamanti blu I kurorës së Francës.